Demokratët janë në të njëjtën linjë me presidentin për procesin e ndjekur nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi dhe Mazhoranca për përzgjedhjen e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Krye opozitari Lulzim Basha ishte në Sarand, kur u njoh me betimin para noterit të anëtares së kushtetueses, Arta Vorpsi. Ai nuk foli nominalisht për të, por të gjithë procedurën e përzgjedhjes së anëtarëve të rinj e emërtoi grusht institucional. Njësoj si Meta një ditë më parë, akuzoi drejt për drejt kreun e KED. Sepse një gjykatë kushtetuese që nuk falet natën në Surrel, një gjykatë kushtetuese që nuk bëhet tenderim me përcaktim nga Ardian Dvorani, do të vendosë në mënyrë të pavarur e do të tregoj atë që treguat ju dhe gjithë shqiptarët që 30 qershor ishte një proces fals. Kjo që po ndodh me gjykatën kushtetuese është një grusht i pastër institucional. Është një grusht kushtetues. Cili ka për qëllim që në vend që shqiptarët kanë gjykatën kushtetuese për cilin kemi 2 vite, 3 vite që kërkojmë të merren hapa për ta formuar, të kenë një kukull të regjimit. Lideri i opozitës thanë se përmes të dredhive të debateve juridike po zbulohet skenari shumicës për bllokimin e reformës në drejtësi. Për këtë qeveri është jetike ta ndal, ta bllokoj ose ta kap reformën në drejtësi. Këta nuk duan reformën në drejtësi. Këta nuk duan SPAK, sepse SPAK-u i pavaru nga politika, me prokuror të kualifikuar të cilët nuk falen natën në Surrel, është kërcënimi më i madh për aferat korruptive të kësaj qeverie. Deklaratat e kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha nga Saranda u ndoqën nga reagimi i sekretarit të përgjithshëm Gazmend Bardhi, i cili tha se betimi tek noteri i kandidatës së vetëshpallur si antare e kushtetueses Arta Vorpsi e kthen Shqipërinë në kohët më të errëta të diktaturës komuniste. Me aktin partiak notarial, kandidatja përdorur nga Edi Rama provon se nuk mund të jetë as ligjërisht dhe as moralisht garant e kushtetutës. Te noteri mund të bësh edhe njësimin më originalin të Ardian Dvoranit me Edi Raman, por kjo nuk të mundëson ligjërisht ushtrimin e detyres si antare gjykatës kushtetuese. Me këtë skenar për shkrin skandalozet të kushtetutës në vënd që të përmbush kushtet Gjermane për standartet europiane të drejtësisë pavarur, Edi Rama po zbaton parimin nazist, çfarë është e mirë për Hitlerin është ligjore. Bardhi vlerësoi profesionalisht Vorpsin duke deklaruar se veprimi i saj ka qenë i detyruar.